14 vjeçarja zhduket prej 2 ditësh nga banesa, e ëma ngre alarmin në polici. Një vajzë e mitur është zhdukur nga banesa e saj në Tiranë 2 ditë më parë. Zhdukjen e vajzës me inicialet EH 14 vjeç e ka denoncuar nëna e saj në policinë e Tiranës. Policia njofton se po punon për gjetjen e saj. Në datën 19/10/2018, shtetësja EH 34 vjeç banuese në Tiranë kallëzon se në datën 18/10/2018 ishte larguar nga banesa vajza e mitur me iniciale EH 14 vjeç, po punohet për gjetjen e saj. Materialet u referuan në prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë Tiranë.